Sa me është ashtu si shtuat dhe ju që me fat po mendoj dhe pak nga emri dhe nga pesha e fanell që ka qoftë dhe nga lojtarët që ka brenda. Pastaj patjetër penaltit janë pjesë e fatit penaltit e tani në këto kohë moderne që ka hyrë futbolli dhe punohen shumë dhe praktikohen shumë në kështu e lëm vetëm çështjes fatit ose si mund ta themi në shabllonin e futbollit ai dali çfarë dali ke penaltit, ndërkohë që kjo gjë në vitet e fundit ka është patjetër që është bërë një pikë e rëndësishme për ekipet e sidomos në të lloj kompeticionesh që punohet jashtëzakonisht shumë, po të rikujtoj edhe portierin e Anglisë që i kishte të paktën 15 emra në bidonin e tij se nga kush ka do të jetë për futbollistin. Sa për Spanjën, mendoj që Spanja realisht është një nga ato ekipet që i ka dhënë këtë kompeticionin shumë dhe me merit është aty, edhe pse bërë një si ta themu një problemi madh shumë për pjesën e penaltis të prekjes me dorë të lojtarëve të Spanjës dhe mendoj dhe aty është pak çështje fati për Spanjën, po për futbollin që ka treguar realisht mendoj se Spanja e meriton plotësisht të jetë në denë në këtë pikë që është për momentin. Në këtë përballje si e she Spanjën që kalon le të themi në finale i bie. Po atë shiko, më shumë probabilitet po ty me analizë teknike më shumë probabilitet realisht ka Spanja për futboll që ka treguar, por ku vjen në këtë pikë më besoj që bin po çdo gjë çfarë ka dhënë deri në tani, sepse edhe Franca është një ekip shumë i madh, një ekip me lojtar shumë të mëdhenj, me një trajner jashtëzakonisht që ka një eksperiencë të madhe në këtë lloj kompeticionesh, kështu që është realisht është një ndeshje shumë fort dhe unë mendoj që dohet një nga ato ndeshjet që si e kam thënë dhe ke ju para disa ditëve që mund të jetë nga ato ndeshje që mund të shkojë edhe drejt shtesës qoftë Spanjës se ka disa mungesa dhe mendoj që mund të jetë një Spanjë ndryshe të paktën në përballje me Francën. Do ta Nëse do më lejosh ti prek pak faktën me që ju e nisë me Spanjën edhe me Francën, me ato që kam parë analizuar unë paktën, po tani si nga ekipi i Spanjës, realisht Spanja është një nga ato ekipet që bën një futboll shumë shpejt dhe kreativ. Që siç mund ta qojmë që bën shpesh atë befasi në lëvizje dhe kjo gjë është që po praktikohet shumë në futbollin modern. E kam parë pak Spanjën dhe të shumë thonë që nuk ka shumë pika të dobta, por unë mendoj që një pikë e dobët e Spanjës është patjetër ai sulmuesi nënç, siç themi në gjuhën e futbollit ne ai lojtari pyk, që ke Spanja nuk po funksionon realisht, nuk është se ai Morata po bën atë liderin për çënuar ata gole për ta marrë Spanjën përpara, kurse pika më e fortë që unë mendoj që Spanja ka pas në këtë kompeticion patjetër ka qenë me spusha dhe linja e krave si di wingerat majtas, djathas, ashtu dhe dy mbrojtësat ose alfat, djathë dhe majtas që kanë punuar jashtëzakonisht shumë për këtë Spanjë. Kurse po ta prek pak Francën, unë mendoj që një Franca realisht nuk ka treguar atë lojën që u priste, që e prisin të gjithë, që mund të tregonte, është një ekip që luan me shumë stacione. Qofse mund ta shpjegoj pak, pjesë stacione është një ekip që luan që nga portieri Dege Sulmi shkon me shumë pasa, kalon çdo linjë, nuk e kalon direkt me atë futbollin shpejtësi që ka ekipi spanjoll. Kurse pika më e fortë unë mendoj që është trajneri Deschamps, sepse realisht është rrit nga një trajner Deschamps si Trapattoni në Itali dhe pjesa më e fortë e italianëve e trajnerëve italianë është mbrojtja dhe këtë gjë ja ka dhënë Francës, për pjesën e mbrojtjes është një pika më të fortë ta trajnieri, kurse pika më e dobët mendoj e Francës është patjetër linja e sulmit. Ka shumë probleme sepse nuk ka hyrë asnjë punë, as Mbappé, as dy sulmuesat profesorë kanë ndryshuar shpesh Deschamps në për ndeshje, që mendoj pika më e dobët është pjesa e sulmit. Do të shohim se si do të shkoj, po urojmë të mos shkojmë me penalti sepse Franca ka shumë fat tek penaltit dhe nuk do donim gjithsesi një finale pa një Spanjë të mrekullueshme, të zjarrt që ka falur dhe ka dhuruar shumë spektakël, le të themi. Është e vërtet, Spanja e meriton plotësisht shkoj në finale, pse jo do ta fitoj këtë titull, me realisht me futbollin që ka treguar e meriton, se në të gjitha ndeshjet ka treguar një futboll jashtëzakonisht shumë bukur. Unë kam thënë që ky vit Spanja ka bërë pak më të bukur këtë kompeticion se ka qenë shumë i vakët në ana futbollistike, nuk ka pas shumë aksione, nuk ka pas shumë gola, domethënë kanë qenë një lojë realisht në mesin e asaj që unë prisja, besoj, kështu që realisht Spanja me siç e thatë dhe ju me merit, në qoftë se
do ketë atë personalitetin në fushë me merit, duhet të shkojë patjetër drejt finales, po më besoj që në këto ndeshje lojtarët e mëdhenj që mund të ketë Franca mund të bënte diçka jashtëzakonshme, paktën për këtë ndeshje.